Bashkialeqës vazhdon në nisme në marrë në gusht të vitit 2006 për ta kthyer 15 gushtin në një ditë simbol të të gjitha atyre qytetarve, të rinjve dhe të rejave, të cilës sakrifikuan jetën dhe rinin e tyre, duke lënë vatrat dhe familjet në kërkim të një ëndre të re. Që në vitin 2006 është vendosur në hyrje të sheshit obelisku i shtektarve, mbi të cilin është gdhendur një mesazh kuptim plot, mirënjohje, respekt dhe dashuri ndaj atyre që shtektuan me vdekjen në kërkim të ëndrës së vrarë të një kombi. Në një atmosferë festive, Bashkia Leshës organizoi një koncert me artist lezhan, ndërsa në sheshin e qytetit u hap një panajër artizanal, agroushqimor dhe promovues. Po ashtu, në kuadër të veprimtarive të organizuar në ditën e shtektarve, Bashkia hapi dyert për emigrantët dhe qytetarët, të cilët po ashtu vizituan edhe memorialin e Skënderbeut, që në këtë ditë hyrja ka qenë e lirë për të gjithë. Me mira qytetar, emigrant dhe jo vetëm, i janë bashkuar festës në sheshin kryesor të Gjergj Kastriotit, të cilët kanë patur shumë mundësi arktimi. Shpresë që të hapet e